ta shoj më të dalë sërish në skenë dhe të na riprodhoj në violin, citërimat e zogjve, si që dinte veç ai. Por mira herët e ti me duar në përtela. Në 88 vite të gjata të jetës, ku 24 janë në për koncerte dhe skena, ku mbojnë në shpirtin e gjithkujt që u puq me të. Një jetë e gjatë që ja doli ta kaloj me buzëqeshjet përhershme, një portret që rrezaton dhe sukses, një sukses mbar popullor, e që si që shpreh vetë 3 vite më parë për Radiotelevizionin Shqiptar në koncertin Harku i Triumfit. Koncerti dinastisë muzikore të familjes Qerimaj. Sekreti kësaj jetë gjatësie ka qenë muzika dhe violina, që Hetem Qerimin nuk jeton më, kjo mësua së pari nga i biri i tij, Fatosi, muzikanti Fatos Qerimaj, i cili në rrjetet sociale shkruan: "Të nderuar miq, me dhimbje ju njoftoj ndarjen nga kjo jetë të babait tim të dashur Hetem Qerimaj. Zoti e pranoft në parajsë." Por edhe kryeministri Edi Rama ka postuar në Facebook foton e mjeshtrit me një zemër të coptuar për ndarjen e tij nga jeta. Nuk jeton më Hetem Qerimaj, por ai la pas një familje të tërë muzikantësh me 9 artistë. I pari që ai, i cili ndriçoi aq shumë sa shpirti i tij, frymëzoi dhe bëri dritë edhe për 3 brezat e tjerë. E sërish do të vazhdojmë të dëgjojmë muzikantët Qerimaj.